Dhe librin nuk e kam shkrua me ndjesin e kohës kur e kam shkrua. Por të atëhershit, sepse i kam pas paralajmërimet me dorëshkrimtimin. Për shembull, kam thonë, ushtari hapi kanaqe, kanaqe e dini çka është, e hapi ushtari kanaqen, dhe Teuta u tremb, mendoj që e futën plumbin në ty të automatikut. Teuta ka qenë, është vajza e presidentit, atër ishte fëmi, dhe atë senon e kur njetë nuk e harroj. Ajo është kurmi, se u frigu që i ka shumë. Djemët nuk lëvizim fare, por e thash vetë me vete përparsia e djemëve në krasim me babën është se djemët dojnë me pa vdekin e babës. Dhe rëso baba i tyne nuk e ka pa vdekin e babës dhe të babgjyshit. Se rrugovës si foshtën ja kanë vra babën edhe babgjyshit. Nëse pa. Mund quhët për parësi kjo në këto rëthana. Dhe mendoj se libri e ka atë emocion të kohës edhe të momentit. Nuk ka sentimentalizm, nuk ka patetizm, mendoj. Ka, dhe me thonë, unë jo mundu me qenëve që sakt, ne, i sakt ju betohëm që kam qenë, dhe real. Tani, shumë gjana janë në percepcion. Mun ka arë gushtari, edhe më ka thonë, thyrë në telefon, kondush. Po unë së muj me ditë, ajë që farë komande ka pasë nëse unë në telefon, thëmë. Por unë gjithërë në telefon kam thonë që ne jemi me ushtarë dhe policë, në dëgjusit se kam dhonë edhe intervista live, në telefon, në Radio Evropa e Lirë, Deutsche Welle, dhe kam thonë, në dëgjusit janë mjaftë të aftë më më kuptu në qëfar rëthana po flasë. Pytja gazetarit ishë, o Adnan, a ki pushkën në krya se ki? Po, jo. Thashë, në mesmeje dhe teje janë në dëgjusit. Ata po e përjetojnë, dhe ata kanë përgjegjen, të tashë edhe kur po flasë, por në cethen, ata e kanë përgjegjen, dhe e marrin këtë përgjegje.